Tam në sanë besoj që Bardhul Mehta nuk mundet me ma demantu. Nuk ka njeri në botë që e ka urrejt dhe që ka hop thashe theme ekstreme negative, këte ka dëshmitor gjallë dhe njeri për i tyra është edhe Bardhul Mehta, si kurse ish kryministri në eksil Bujar Bukushi kunder Ibrahim Rugovës. Që se një njeri në praktik është e vërtet që Sa to, lëpë 5-6 vite. bravo, 5 vite dhe notë është e 3 kohë. vërtet që lëpë këja i kanë thotë tradhëtore, qka nuk e... Por, për ta luftu, praktikisht e ka luftu qeveria e Bujar Bukushit. Du të thamë dy gjona. E para, kush donë me po brezi jotë, i ri, ka mërmonat, fëmite me, i kumshti me këqyrë, goti me zarë. Le ta shikojnë të lutëm filmin Vdekja Jugoslavisë, i punum nga BBC-ja. Unë, ju këmë thonë, parlament, ja kësha bu detyrë shtëpije, a diçka e keqja, politikantë të nuk e kanë po këtë film. Me po të qëfare roli që shë ka pështu nga pushteti ushtarak Kosovën, Serbi i Bosnjës, Bogdan Bogdanovici.